A e dinje që mund të mësosh pse të vijnë të gjitha këto bllokime në këtë jetë, nga është shkaku i tyre dhe si mund të dalësh nga të gjitha bllokimet në anën financiare, me partnerin dhe në përgjithësi me shëndetin, me jetën tënde. Dhe këtë mund ta mësosh vetëm me ditën e ditëlindjes. Por jo vetëm. Ti mund të mësosh si të dalësh nga këto probleme me lehtësi dhe me shpejtësi. Është një dhuratë vërtet e madhe të mësosh pse i ke këto probleme dhe si mund t'i zgjidhësh. Në qoftë se të intereson, mund të më shkruash në Viber, WhatsApp dhe Telegram në mesazh privat tek telefoni 0030 699 321 46 37. Mëso vetëm me ditën e ditëlindjes çdo gjë që të intereson dhe dil nga karma që është krijuar nga vitet e tjera dhe të shikosh që jeta jote do ndryshojë.